Nuk është vështirësia që sa do të madhe të jetë, do na bëjë të rriqemi nga qëllimi që kemi që të japim administratës dita ditës, vit pas viti, një trajt të re, solide dhe të respektueshme nga të gjithë. Trajtën e një administrate europiane do të krijojmë kushte që të besohet se po, kush është Zoti, përmes konkursit mund të shkojë aty ku dëshiron dhe pastaj brenda administratës mund ta bëj karrierën që ndron, ne do të mundemi të bëjmë shumë progres dhe jo në shumë kohë për ta bërë administratën një hapësirë ku eksperjenca të ndërthuret me dijet e reja që kanë shumë vajzat e diem sot. Kemi trashëguar dhe eksperjenca pozitive që kanë të bëjnë me angazhimin, me përkushtimin, me profesionalizmin e shumë në punëzve shqiptarë në administratën publike. Në punës që sot ka nevoj, jo vetëm të sigurohen se askush nuk ka ndërmend të fshi me do e mos për shkak se kanë ndryshuar qeveritë, por edhe se për sa kohë do të motivohen dhe do të përkushtohen që t'i shërbejnë shtetit dhe t'i shërbejnë qytetarit, jo vetëm asgjë nuk do t'ju ndodhë, por përkundrazi, mund të bëjnë hapa për të shkuar më lartë në karrierën e tyre brenda administratës.